Pamjet që po shihni janë bërë shpesh objekti kamerës së televizionit Apollon. Aksi rrugor që lidh njësitë administrative Poshnjë dhe Kutalli është hyrë në një vend grumbullim mbetjesh, ku kazanët e tej mbushur dhe mbeturinat e hedhura pa kriter nga banorët kanë dalë deri në rrugë. Banorët e zonës që preferojnë të flasin jashtë kamere shprehen se mungon ndërhyrja e institucioneve vendore për pastrimin e territorit. Sipas tyre, drejtuesit vendor janë më të pranishëm në rrjetet sociale se sa në terren, ndërsa situata reale mbetet problematike. Ky aks rrugor, i frekuentuar çdo ditë dhe i rrethuar nga kodra me ullishte, përdoret nga fermerë dhe punëtorë që sipas tyre nuk e meritojnë këtë nivel shërbimi. Gjendja e ndotjes son ata është e përsëritur prej vitesh dhe tregon mungesë të theksuar përgjegjësie nga institucionet. Një tjetër shqetësim mbetet vend grumbullimi i mbetjeve në fshatin Agim, ku mbeturinat hidhen pranë lumit dhe përfundojnë në det, duke ndotur mjedisin dhe zonën e grykderdhjes së lumit Seman. Banorët kërkojnë ndërhyrje urgjente dhe përgjegjësi konkrete nga Bashkia Dimal dhe drejtuesit e njësive administrative Poshnjë dhe Kutalli, duke theksuar se qytetarët kanë nevojë për shërbime reale dhe jo vetëm premtime.